Zonjën të cilën kemi të ftuar në këtë moment në programin, kemi mësuar ta shohim në të gjitha prizmet e mundshme të aktivitetit të jashtëzakonshëm, sidomos politik dhe mbi të gjitha televiziv. Ka qenë gjithmonë prezente në media, duke ngritur e duke u përfshirë në fusha me interes të madh publik, po asnjëherë, me thënë të drejtën, nuk e kemi parë në prizmin e top formës. Dhe kemi bërë shumë gabim. A di pse keni bërë gabim? Kemi bërë gabim sepse shumë pak njerëz e dinë që kjo zonjë është laureuar, domethënë ka është marrë me mjeksi për një periudhë shumë të gjatë jetës vetë dhe njerëzit duke mbajnë mend këtë Leila Përnaska. Po, dhe mund të kem drejt sepse u shkëputa nga mjeksia klinike dhe u përfshyva pastaj në politikë bërje, në menaxhimin shëndetësor, proceset e reformave, ligjvënia, reformat ligjore, edhe në fushën e shëndetësisë, kështu që vetrugtimi im është i kësaj natyre që jam përpjekur për dërë një kontribut sa më të gjërë të mundshëm, për të pasur një impakt sa më të madh mundshëm, me angazhimin tim profesional. Par, por edhe angazhim civil dhe politik. Interesant është fakti që ti nuk kesh asnjëherë dhënë një kontributin tënd në të formë, në format të çfarëdo lloj forme, po. Po kshu jam gatu. Varet jo gatu Robi. Unë shku jam gatu, unë që e vogël, që kalama, më veshin zysha se isha absolute e mësime, me thënë drejtën. E që nas. Mësimin e kam pas pasion. Nuk e di, është e brëndshme ajo gjëja, nuk ma ka imponu as prindrit, as një gjë, po është natyra ndoshta, është e brëndshme. Zyshat më veshin me dhe tyrë që të merë patronazh, unë, gjithë nëzënësit dhe dobët, i mersha për konsultime, konsultoja gjithë klasë, pasaj kur ishin provimet, shkosha që në shtatë në shkollë, kemi Algrameno, dhe në teci fillote e mësimi një orë, më bësha konsultim problemat, ushtrimet, pasaj, po, matematikë, si do mos fizikë, se kam qene papamen ato lëndë, i kisha vërtet shumë qefë, edhe në gjimnaz dhe njëta gjë, komandant e klase, sekretare e shkolle, do më të karjerë, në karjerë që atë e Laila. I që gjithmonë është marrë me organizime, edhe me tjerët, duke ndimuar të tjerët, edhe gjithmonë e impenjuar në maksimumet e mija, në gjithdo e suri të moshës time. E gjithse si e impenjuar vjen edhe në këtë publikim, në këtë top form, që nga se shohë je frymzuar nga vetja kam për shtypjen, apo nga familja, ka një frymëzim tjetër, si të lindi ideja, përveç se për të nëndimuar gjithë në vdekatarët e tjere që të bëjemi më të mirë në version më të mirë, po. Do me thënë, për publikun, Laila ka publikuar një liber, i cili titullot Top Form, do flasim, për të, Top Form që detyrimisht flet për top formën e saj, që është në fakt për një shëndet mirë dhe jetë gjatësi. Pra është një lloj manuali të cilin ti e ke nxjerr nga vetja jote, apo jo? Dhe diku një libër autobiografik, në thonjë za. Në një aspekt po, po edhe nga ulumtimet e mija, sepse, unë mjekësin e kam zgjedhur si degë, fitova medalje në arin gjimnaz, dhe kisha drejt të zgjidhja degën, se nuk na epshim mjekësin e për biografi. Ashtu, e, po, mirë, oke. Sepse i flasim vitet të vjetë, mesi vitet të vjetë, këshu që në atë sistem, biografia ishte shumë rëndësishme, po unë në familjen time nuk e kisha këta avantaj. Kështu që nga që ishë absolutën shkollë, fëtohë ma medalin e arit të Ismaili, jo, ta jepshin të drejtën, dhe unë e zgjodha mjekësinë dhe në influencën e familjes, me thonë drejtën, se vetë kisha këtë prirë në shkencave të sakta, ishë absolute. Por, e përqafove me shumë kënajsi, dhe edhe në fakultet kam qënë me rezultate të shkëllqyra. E di kush ma ka prish diplomën shkëllqyra? Jo, zbori. Zbori, po mirë, diskutura. Skandal, dhe nuk bosha qitë. Evo, ndodhe dhe kështu. Ndodhe dhe kështu. Dikujt qitja, dikujt fiskutura, ka luqin baj mënd. Pa tjetër, e suria erdi e tilë, që në basë në vjetët, me gjithë se unë isha me specializime me shumë luft, fitova një bursë studimesh në Paris, për pediatri të përgjithshme, dhe me ndryshime edhe më dha, që unë i kam mirë pritur familjarisht, ndryshimin e sistemit, unë erda kontrarymës, lash Parisin erda në Tiron, sepse pa mus bosh e demokracia, në kështë e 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 unë jam e zhgënjur nga situata politike dhe... Jo, mos ma mërë vetëm tani të luta. Jo, shumë që angazhimi i të gjithë brezave tanë nga vitet 90-et dheri sot e shonë në një aspekt të shkuar dëmë
sepse fakti që sot po ikën brezi i fëmijëve tan prap nga Shqipëria tregon që kjo klasë politike 30 vjeçare ka dështuar në shumicën e saj. Pra je penduar. Kam ato pendesat e mia, por nuk jam penduar dhe s'pendohem për faktin që angazhimi im, zgjedhja ime është gjithmonë për bërë diçka jashtë katër mureve të një profesioni. Okay. Kjo është ajo gjëja që mua gjithmonë më ka frymzuar, më tërheq, edhe më mban në formë, më jep shumë energji. Në fakt unë shoh këtu, shtoj vite jetës tënde dhe jet viteve të tua. Si mund ta arrim ne këtë? Kjo është më bukur. Kjo është. Çelësi është shumë e thjeshtë. Duke u kujdesur vazhdimisht për veten dhe për anturazhin tan. Nuk ka asnjë çelësi magjike, nuk ka asnjë magji në këtë punë. Magjin duhet ta gjejmë vetë ne brenda vetes, duke qëndruar gjithmonë të mirë informuar, duke marrë të dhënat e shkencës, unë i besoj shkencës, dhe gjithmonë studimeve dhe dhënave të saj, dhe duke i përqafuar, duke i adaptuar sa më shumë ke vetja jonë, në mënyrë që të gjejmë në vazhdimësi ekuilibrin me veten. Sigurisht, ne nuk mund të kemi një mënyrë, të njëjtën mënyrë jetese të ushqyer në 20-ta, 30-ta, 40-ta apo 90-ta tona. Ajo ndryshon në ecurinë e viteve, por ne duhet të dimë të përshtasim vetes tonë pikërisht këtë, si thuash, paket me të gjithë përbërësit brenda, me një mënyrë jetese që nga ushqyerja, aktiviteti fizik, menaxhimi stresit, raporti me gjumin, raporti marrëdhënia me të tjerët në mjedisin ton social, raporti me mjedisin janë të gjithë faktorë shumë të rëndësishëm. Ne duhet të përshtasim në nivelin e moshës, në raport me moshën që ne kemi, sepse vetë organizmi në ecurinë e viteve ndryshon. Ndryshon dhe prandaj ka shumë rëndësi që të jemi gjithmonë të updateuar, të përditësuar me informacionet më të fundit, duke bërë kujdes që zgjedhim ato që janë të vërtetuara shkencërisht. Se këtu më dolën faktikisht se bumi informacioneve është shumë i madh, nëse flasim për sfidë. Është sfidë e madhe shumë si ta bëjmë ne diferencën marrë në informacionin. Doktor Google i sot. Prandaj po them, futemi në Google edhe. Këtë gjë në ke dora, ne gjejmë çdo gjë. E zgjidhim gjithë. Mallë me ChatGPT-n tash se ta zgjidh ai vetëm me pyetje. Ta zgjidhje të tjera, po mos i hym kësaj pjese sepse mund të ishte temë shumë interesante edhe debati. Megjithatë, e rëndësishme është që në gjithë këtë lum, në gjithë bombardim informacioni që ne kemi në çdo sekondë, sidomos në raport me ushqimin, me dietat, me shëndetin, me të qenit në formë, duhet të bëjmë atë selektimin që të marrim informacionet e duhura. Okay. Kjo është shumë e rëndësishme. Çfarë do t'i kishe thënë vetes tënde 20 vjeçare me gjithë dijenin që ke për një të jetuar të shëndetshëm sot? Do kisha bërë më kujdes në raport me ushqyerjen. Në raport, jo vetëm me përbërësit ushqimor, në raport me vaktet, në raport me atë ritmin, me një rregulloj rregullësie që duhet në çdo moshë, sepse ne shpesh neglizhojmë, na rrëmben puna, na duket sikur na rrëmben ca gjëra më të rëndësishme, por në fakt gjëja më e rëndësishme është organizmi. Dhe vetë organizmi na jep sinjalet e vetë, ai na flet vetë për çdo gjë, edhe kur është i mbingarkuar, edhe kur është i lodhur, edhe kur fillojnë shqetësime të caktuara, dhe ne duhet thjesht dim ta dëgjojmë. Dim ta dëgjojmë me kujdes, të dim pastaj të trajtojmë situatat në raport me atë që ndodh brenda trupit, por ndihem mirë me zgjedhjet që kam bërë që në moshën 20 vjeçare, që i kam ndëtur larg çdo lloj vesi. Okej. Okay. Në raport me duampirjen, në raport me alkoolin, zbohet lafë, se mos u brezin tonë drogat e këto, që i sot janë sheshit. Të s'konsideroshin atë liqë. Të s'futen fare në listë, por që edhe me i mënyrë jetese të regull, të balansuar, do me thënë pa i bërë dëm vetës. Se kipi një cigare kur? Kur. Kur? E kam provu me shoqet. Po. Gjimnas. Po. Ska shonë se mos e provosh. E prapa, po kam. Kom dalë sy topa dhe se... Dhe sa juna në parlament 2005, në qa bona? Ligji parë bëra për alkoolin, për kalamajt, dhe në 18 vjeqë për të miturit, e ato e kam iniciativë personale, edhe për doanin. Po, po. Ja marë non-stop, dërsa e kalum ligjin, dërsa e hyrim fuqi, dhe për mua janë
masa shumë të rëndësishme që na duhet të gjithë edhe të përqafojmë dhe të zbatojmë, sepse ndihmojnë në përmirësimin e parametrave shëndetit publik populatës. Kjo është vërtet, kjo është shumë vërtet. Dhe këtu jemi të gjithë interesuar, sepse gjithë se cili në një mënyrë ose një tjetër... është i prekur, pa tjetër. Mund të preket, pa tjetër. Dhe që janë faktor risku dhe që janë sjellje risku është absolute. Rutina jote top form, hajde flasim një çik bashkë për të përditshmen tënde. Edhe kjo ka ndryshuar në raport me moshën, edhe në raport dhe me angazhimet e mia. E sotshmja. Por gjithmonë thash, më ka ndihmuar fakti që me veset kam qenë një portë mbyllur, dhe këtë organizmi e reflekton në esurinë e viteve, të jeni të sigurt për këtë. Domethënë zgjedhjet që ne bëjmë rini, edhe më vonë, reflektohen në surin e vite, nuk reflektohen sot për nesër. Pa tjetër. Kjo është shumë rëndësishme që ta kuptojmë. Ndërsa në një rutin të momentit, po themi, ose të kësaj për jetë, kur zjohesh, unë kam ditën optimale me një ecje në mëngjes herët ke liqeni. Sa minuta? Është një orë gjysëm. A, një orë? Po, mundohem dalë 6 e gjysë, para orës 7, që t'jem 8 e gjysë shpi, që nëmë filloj aktivitetin tim të zakonshëm. Dhe kur nuk arrita bëj, për asu nga më të ndryshmet, vetë trupi e ndjenë, do më thënë, nuk është në të njëjtin ritëm, si që është kur bën këto loj lëvizje dhe këto ushtrimet e mëgjesit, pastaj nuk dalë kur pa ngrën vaktin e mëgjesit. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Që konsiston në qëfar? Qiko, që nga emri, e marim të emri në anglisht, breakfast, është thyrja gjërimit. Fast është agjërimi gjatë natës. Gjumi është agjërim, se nuk pinë. Nuk konsumë ushqime. Kështu që momenti i zgjimit, kur ne kemi bërë atë pauzën e gjumit, ka shumë rëndësi që të filloj trupit marrë kalori në lëngjët para, një ujë, që mund të jetë i thjesht, ose me elektrolit, së mos të ashtë që kemi shumë djerës të perudhën e verës, elektrolitët janë shumë të rëndësishme. Dhe unë ka kohë që kanë futur smoothie, që është një tendencë e re në Shqipëri, por që është jashtë zakonisht i dobishëm për organizmin, se omos që në gjesë, sepse t'i jep jo vetëm kalori, po t'i jep të gjithë mikromin e mineralet, t'i jep fibrat ushqimore, t'i jep vitaminat, pra ato përbërësit ushqimore për të cilët trupi ka shumë nevoj, si do mos në vaktin e mëgjesit, edhe që nuk rëndohet, nuk rëndohet, përthithen shumë shpejt. Një smoothie e shil, është aqë mirë, me spinach, me avokado, me karot, me pak limon, me ca gjethe, do më thënë mente, ose nenëgjik. Po, avokado është absolute shumë, e dobishme, është, do me thënë, përbërësi mëj mirë bimori, ose përmbajtësi mëj mirë i ndyrës bimore, këshu që pastaj i vakti plotësohet. Ka ko që kam futur në guzhinën time, edhe për bërës që ne si kemi pas në tradit në fakt në Shqipëri, edhe si kultur familjare, ose kultur më e gjërë. Këto që janë pseudodrithrat, që janë kuinoa, që janë superfoods, kategoria superfoodsve. Qëko, është këj trendi që i quajmë superfoods, i quajmë tash i healthy foods, ka shumë terma seksi që i përdoren, por duhet kemi parasysh një gjë, që për çdo lloj ushqimi që ne bëjmë zgjedhjen për ta përdorur, ka rëndësi rregullësia, ka rëndësi respekti që ti bën ecurinë e kohës, sepse mund të jetë një superfood, por nuk ndodh asnjë gjë në momentin e caktuar ose në një kohë afatshkurtër. Rëndësi ka që këto lëndë ushqimore ti t'i marrësh në vazhdimësi. Ti marrësh me rregullsi. Okej, të ketë një lloj vazhdimësie. Sot kanë hyrë dhe hikra, ka hyrë meli. Po, pa tjetër. Një përdorim të gjitha ne këtu në kuzhinën tonë. Edhe janë shumë të dobishme, se ne kemi ngel ngulç kulke gruri. Ha miell, ha pica, ha byrek. U sheshe në shtëpinë tonë. Ha shure. U sheshe në shtëpinë tonë, zonja Laila, ti je e bindur që i përdor të gjithë këto që sapo përmendëm. I kemi aty të gjitha këto. Kemi updateuar shumë. Kur mbyllet darka jota? Shumë e sigurt. Shiko, përpiqem që edhe gjumin ta respektoj. Do me thënë, përpiqem ke 11 e gjysma, maksimumi, plus minus, plus minus, kalon, nuk është se s'kalon, po t'jem në shtratë. Sepse ne kemi nevoj, si pas moshës, do me thënë, nga 7 deri në 9 orë gjumë. Më shumë jo, se pasaj gjumi fillon, kryon probleme tjera,
të imobilitetit, të çrregullimit hormonal, domethënë maksimumi 8 orë, 9 orë për fëmijët e vegjël. Por ne ke 7-8 orëshi jemi okay dhe mundohem ta respektoj kohën e gjumit, sepse është ai ritmi cirkadian që quhet, edhe që organizmi vetë gjen ekuilibrin e vet. Qofse ne dim ta dëgjojmë organizmin ton, ne do dim të përgjigjemi atij përgjitur ekuilibrin e vet se secili nga ne është unik në metabolizmin e tij, në ekuilibrin metabolik që ai ka, në raport me mënyrën si funksionon organizmi, në raport me mjedisin, edhe me gjithë angazhimin ton ditor. Çfarë do të thotë që të ndihesh në formë ose në top formë? E para do të thotë që organizmi të jetë në gjendje që të realizojë aktivitetin ditor me gjithë agendën që secili ka personale pa asnjë problem, në mënyrë efikase dhe pa ndier lodhje, aq më tepër mbi lodhje. E dyta që të ketë aftësinë e plotë që të menaxhojë dhe të kapërcej çdo lloj emocioni, pozitiv ose negativ deri te streset. Që janë forma nga stresi, që është nga forma nga më të ndryshme. Për sa kohë organizmi funksionon me këtë ritëm, është okay në ekuilibrin e funksionit të tij. Kur pastaj gjërat fillojnë të çdojnë, gjëra që shumicën e cilave ne vetë kemi në dorë, që nga mënyra si si organizojmë punën, ditën, angazhimin, ushqyerjen, ritmet, vaktet, atëherë trupi vetë jep sinjalet e veta. Dhe duhet jemi të kujdesshëm të dëgjojmë këto sinjale. Okay. Dhe kur sa arrim të administrojmë vetë, shkojmë ke specialisti, shkojmë ke doktori, shkurt muhabeti. Po po të jemi doktori vetes, jemi akoma më mirë. Jo, shumë mirë, shumë mirë. Po mirë, pse patë nevojë ti, një personalitet si ti, të botoje një libër i cili ka të bëjë me jetëgjatësinë, ka të bëjë me këtë stili. Pra që ty të nxjerr komplet në një prizëm tjetër, që publiku siç e thash fillim nuk është mësuar asnjëherë të të shojë, pse kishte nevojë që ti të bëje një publikim të tillë? Shikoj dashur, unë edhe në raport me, e para shumë profesioni baza i mjekes, që unë kam investuar maksimum, edhe për aq kohë sa kam punuar në pjesën klinike, ose në vazhdim me politikat shëndetësore e kështu me radhë. Por unë dëshirën për të përcjell edhe një orit e mia, tek të tjerët e kam gjetë hershëm me botimet. Botimin e parë kam bërë 95-ën për fëmijën tuaj, me këshilla për mirëritjen e fëmijëve, këshilla shumë praktike të thjeshta. Po kjo është çik pak më ndryshe. Pastaj për adoleshentët si guid praktike një udhëfyes për grup moshë. Nuk e dyshoj këtë, nuk dua të kish. Pastaj për stresin, jo, është një vijim. Pra, un kam domethënë një lloj prirje dhe një lloj si po e quajm dëshire që edhe të përcjell në këtë formë një orit që unë akumuloj vazhdimisht, unë jam vazhdimisht e updatuar, sepse jam pjesë e këtyre institucione ose rrjeteve kryesore, qoftë në SHBA, qoftë në Europë, që meren me studimet në shkencën shkencore, pa tjetër. Dhe marrë e updatuar vazhdimisht të gjitha të dhënat në raport me shëndetin. Por, për të qenë e sinqert, që nga kohë e pandemisë, edhe unë si shumë tjerë, u befesua me një situatë pa precedent dhe ishim pa pregatitur dhe të gjithë e pam të nevojshme se sa e rëndësishme është që dhe organizmi të jetë sa më i fortë. Në atë kohë filluan flasim për imunitetin, për suplementet, për vitamina, për terapi, për stilin e jetës. Për bravo. U bëm të gjithë më të vëmendshëm. Dhe për këtë jemi gjithë dakord. Edhe vetë shkenca intensifikoi shumë më tepër studimet, jo vetëm në raport me kurimin, po me parandalimin, se parandalimi është shumë i rëndësishëm. Dhe gjithmonë më shumë po studiohet dhe jetëgjatësia. Dhe unë në atë periudhë, ndër të tjera, u angazhova shumë duke hulumtuar materiale. Kam lexuar pafund libra nga këto që janë bestseller në këtë fushë, autor, studiues, dhe jam përpjekur në maksimum të marr një informacion që e ndija që është shumë i nevojshëm, jo vetëm për mua, por edhe për gjithë entourazhin tim. Dhe që në atë kohë e pash që ky informacion është e para nuk është aq e thjeshtë për ta gjetur, për ta seleksionuar, për ta filtruar, sepse duhet bësh krahasime, duhet bësh kesh referencat e duhura, vetë kjo shkencë është shumë dinamike dhe një gjë që del sot mund bjerim mas 6 muajsh si teori dhe vërtetohet ose bie poshtë, pra ka një dinamik shumë të shtuar dhe kjo më kam bajtur gjithmonë në korend dhe për këtë material kam minimumi 2 vjetë që e kam damenje dhe që po punoj dhe që mundova të bëj një sintezë sa më të thjeshtë për këdo që bie kontakt me këtë lloj materiali dhe me këtë lloj njohurish, që të kuptoj ato gjërat e thjeshta të përditshmërisë
rreth parë në mënyrën se si funksionon organizmi, si është i organizuar, çfarë janë faktorët që i bëjnë dëm, çfarë janë faktorët që i ndihmojnë dhe cilët janë ato faktorë që ne veti kemi në dorë, se jo çdo gjë e kemi në dorë vetë. Kjo është e vërtetë. Ne duhet të jemi të përgatitur dhe ndërgjegjshëm që të komandojmë dhe të kontrollojmë, të menaxhojmë ato pjesë që varet nga ne. Se shumë halka të tjera zvare nga ne. Që nga prodhimi, kultivimi, rritja, ruajtja e kështu me radhë janë shumë halka. Por ka ajo gjëja që varet nga ne, ne kemi interes që të gjithë që të fuqizojmë veten, të aftësojmë veten me njohuri, me dijet e dura, sepse këto të na ndihmojnë të bëjmë sa zgjedhje më të dobishme për në favor të mirëqenies tonë shëndetësore dhe do ndihmojnë edhe organizmin të ndihet më mirë, dhe do ndihmojnë edhe parametrat jetëgjatësisë. Jetëgjatësia normalisht. Në fakt këto publikimet apo interesi i madh që pas vitit 2020 është shumë i madh për sa i përket pjesës së jetesës së mirë, është si trend. Është bërë trend dhe njerëzit janë shumë herë të ndërgjegjësuar. Undikove që ishte trend? Pa tjetër, pati, po unë e shikoja që edhe informacionin është shumë e vështirë që ta gjesh, ta seleksionosh, ta administrosh, nuk ke një gjë, një burim të vetëm që ti thua... Një burim të sigur. Edhe do ndjekësh edhe ma të dhe mbaroj mua beti. Jo, sepse... Vetë kjo lëshkence, është e tilë, ulumtimet janë gjithmonë në vazhdimësi, dalin gjëra të reja, që të cilat duhet të ndjekësh me kujdes, por që për mua rëndësishme është që ne të kuptojmë që ca zakonet mira, që normalisht duhet fillojnë, që në moshën e familjes, që të gjithi kemi neglizhuar, edhe për veten tonë, edhe për të eduku fëmijët tanë, jemi realist, por në shdo mosh mund të bëhen ndryshime. Dhe janë, si të thënë, ndryshime që janë life changing, do me thënë që mund të japin një impact të shumë të rëndësishëm, në shdo mosh që ti e bën atë loj zgjedhje. Kështu që në këtë loj raporti, unë do insistoja që kushdo duhet thjesht të ketë më shumë vëmendje nga vetja dhe të përpiqet që të adaptoj, do me thënë, në gjithë mënyrën e vetë jetesës, ato lloj njohurish, ato lloj të diesh që do e ndihmojnë patjetër për të qenë më mirë me veten rreth. Me veten, në vërtetë është. Shumë kënaqësi që të kishim sot program. Faleminderit shumë. Top forma jote do na shërbej, kam përshtypjen për që edhe ne në top form, jo vetëm prej librit, top forma se të sheh. Një gjë që duket si është ajo fshati që duket zokallauz. Shumë faleminderit. Po secili e ka në dorë vetë. Kjo është e vërtetë. Por edhe rrugën. Ja ku kemi edhe është mënyrë se si organizon mendësinë tënde dhe si organizon në bazë të saj edhe gjithë mënyrën tënde të jetesës. Asnjëherë nuk është vonë për t'i shërbyer vetes. Shumë e drejtë, është faleminderit edhe një herë. Faleminderit, faleminderit dhe shumë suksese dhe vërt mbar për gjithë ato që na ndjekin. Amin, për të tërë. Mirë, kthehemi pas pak, ëh, Julka? Po, do të kthehemi po prapë me këshillat, do të vazhdojmë të flasim për regjime ushqimore në sezonin e verës.